Domnul, tehnike, por shpresoj që kjo është një çështje që do vazhdoj diskutimin. Për të bërë një përmbledhje të shkurtër, e para, historia duhet kujtuar dhe duhet vlerësuar me gjithë personazhet e veta, sepse na shërben për ndërtuar histori më të mira. E dyta, në gjykimin tim, ne jemi një kom shqiptar dhe kemi interesat pandara. Dhe ka nevojë ndoshta të ndërtojmë një strukturë ndërparlamentare të shqiptarve në të gjitha parlamentet në mënyrë që qasja jonë në qëndrimet për Kosovën, në qëndrimet për Shqipërinë e tjera tjenë edhe për Malin e Zi dhe për Maqedoninë tjenë në një qasje dhe një gjykim të përbashkët. Po ashtu besoj që është shumë e nevojshme që të kuptojmë që siguria më e madhe fillon nga siguria e qytetarëve siç e tha Arjani, kur i garantojmë atyre lirinë, besimin, garantojmë pronën, i garantojmë punën. Pra kur i mbajmë shqiptarët të gëzojnë të qenurit NATO këtu në Shqipëri dhe jo të largohen pafundësisht nga Shqipëria. Dhe ajo që është më rëndësishme është që ta kapitalizojmë një moment historik siç është NATO apo pavarësia e Kosovës. Është shumë e rëndësishme që ne të shikojmë çdo dimension ka dhënë në aspektin politik dhe duhet që këtë peshë politike të Shqipërisë si NATO ta kthejmë edhe një rol negociator për një marrëdhënie NATO në rajonin e Ballkanit për ndikuar në procesin e Kosovës apo për mos lejuar shkitje të Malit Zi e kështu me radhë. Është shumë e rëndësishme pa ashtu të shikojmë dimensionin ekonomik të sigurisë, sidomos në infrastrukturën kritike, në energjetik, edhe në teknologji, sepse këtu është ku është penetrimi më i madh dhe ekspansioni më i madh dhe i Rusisë, edhe i Kinës, edhe në disinformim dhe inteligjencë, edhe rrugë tjera. Dhe prandaj mendoj që është shumë e rëndësishme që ne në eksperiencën e vendeve baltike të ndërtojmë atë që është e nevojshme sot për NATO në Ballkan, deterancën ekonomike, politike dhe ushtarake. Ne kemi disa iniciativa, nuk kemi nevojë të shpikim iniciativa tjera. Iniciativa e Berlinit është iniciativa më e mirë mbështetur nga Gjermania dhe nga vendet e Bashkimit Evropian dhe Britania. Por është shumë e rëndësishme dhe iniciativë tjetër, të cilën ne si vende të rajonit duhet kërkojmë që të bëhemi pjesë. Iniciativa e tre deteve, iniciativa e detit Baltik, detit Zi dhe e Mesdheut. Kjo është një iniciativë shumë e rëndësishme sepse është iniciativa që nga pikpamja ekonomike kundërshton ekspansionin rus, edhe serb, rus, serb, po ashtu edhe kinez drejt rajonit ton, në infrastrukturë, në teknologji, edhe në energjetik. Prandaj mendoj që ka ardhur koha që ndoshta nga një moment festiv, le ta kthejmë siç u tha këtu në një moment reflektimi, gjykimit përbashkët, ta shtymë qeverinë që të bëjë veprimet e duhura, ti bëjmë presion parlamentit që të ecin hapat e durë për të bërë atë çka duhet. Por mbi të gjithat kemi një zë dhe një qëndrim si shqiptar, që atë quhem fitore historike, ta kthejmë në histori pozitive për brezat që vijnë. Unë dua t'ju falenderoj edhe një herë të gjithë ju që ishit prezant, edhe një herë përsëris pushtarakët, ata që kanë punuar për NATO-n, të gjithë ju që jeni të pranishëm dhe të gjithë panelistët e nderuar, duke ju uruar një ditë të mbarë dhe faleminderit për pjesëmarrjen dhe aktivizimin.